Tadhe djeqari Pietri Piroli nga Mamurësi, prej 30 viteve kontribuon si misionarë në Komitetin e Pajtimit e Gjaxeve. Komisionarë pas i konstaton me Komisionin për konfliktin e zonët të ndryshme, ndërhyn për shuarin e tyre, si pas Pirolit këj është mision shumë i vështirë nga problemet e mos funksionimi të strukturove shtetërore. Për të zhidhur situata emergjente, misioni ndërhyrë si pastigjive kanonore, të këbërë ndërhyrë i përshuar konfliktet që lindin në komunitetet e zonave. Problemet më të shumë të pasvitve në ndhjet, thaksonaj, kanë qenë ato të pronsis, po ashtu të janë shoqiruar dhe me konflikte me humi i jetës njërzore, ndaj dhe përbalëshin me raset vështira si ajo e gjakmaris. Por si stekson Pjetër Piroli, burë që e përbënin këtë komitet, ishin të përzidhë në nërfisët e njohra, por dhe persona me integritetë. Ai kanë një rast që një fis edhe mund të shujë nga problemet që kishin lindur nga gjakmarrja mes tyre. Dhe vetëm ndërhyrja e misionarëve arriti të nxjerrte nga izolimi disa familjarë në fshatin e Krujës. Një ndër rastet më të veçanta që ka shëhen, ka shëhen rasti në Breg të Malcësit Krujës. Breg. Aty ishin 5 gjaqe për të pajtu. 5 në një fshat. 5 në një fshat mes dy familjeve të Kulla edhe Gjafa. Si do thot ishte mision i vështirë për ju? Ishte një ndër misionet më të vështira sepse ishte bën një vrasje në mes gjithë vrasjeve që ishin bë, ishte bën një vrasje kur ata ishin bez, dhe në bez, Dhe vrasja në mes do të thosh as vrasja e pa bes. Fshatin Bret arriti, arritëm që ne t'i mëllim të pesë gjashët dhe ato t'i hanë bukën kësaj punëve punë dhe t'i pinë kafe dhe sëtë kësaj dite, ata janë dasha pjeti thekson se me forcimin e strukturove shtetërore, kjo mision mund të shpërbëhet pasi duhet të mizotroj tashme forca e ligjit.